Edi Rama projekton ndryshime në qeveri, ngjela ministër drejtësie. Spartak Ngjela piketohet për ministër drejtësie, Pandeli Majko largohet nga qeveria në rrugë pakthim, ndërsa disa ministra ndërojnë kariget me njëri tjetrin. Në pikpyetje mbetet nëse do të ikë Edi Rama dhe a do të jetë Erjon Braçe kryeministër për zgjedhjet e parakoshme. Burime të besueshme tregojnë se kryeministri po piketon ndryshimet e reja në qeveri, të cilat do t'i paraqesë në seancën e parë të sesionit të ri në shtator të këtij viti. Me sa duket, kryeministri i Shqipërisë po përgatitet për zgjedhjet e parakoshme parlamentare, si një mënyrë për të ulur tensionin politik. Ndaj disa figurave ministrore që do t'i kalojnë në Selin Rozë për t'i patur në fushatën e pritshme për në tetor ose mars-prill të vitit arshëm. Burimet thonë se ikën ministrja e drejtësisë Etilda Gjonaj, e cila zëvendësohet nga Spartak Ngjela. Kalimi i avokat Ngjelës në postin e ministrit të drejtësisë vjen si pasojë e luftës politike e cila do të jetë shumë e ashpër sapo të fillojë vjeshta. Spartak Ngjela, duke qenë hapur ndaj Metës, Bashës dhe Berishës, do të jetë krau i djathtë i kryeministrit në sulme ndaj tyre. Ndaj roli i tij do të jetë në sulmet politike dhe në media, pasi ministrat dhe ish-ministrat e tjerë kanë dështuar në duelet politike. Për të bërë punën në Ministrinë e Drejtësisë, kryeministri ka menduar ta dublojë Spartak Ngjelën me dy zëvendës ministra, ndërkohë që Ngjela do të jetë në detyrën që bën më mirë të sulmet politike. Po kështu ikën Pandeli Majko, qëndrimet e tij publike dhe disa qëndrime me spirale karrieriste kur donte të zinte vendin kryeministrit, e kanë bërë dyshues në mendjen e Edi Ramës. Ai shkon drejt Venetjes, pasi në zgjedhjet e radhës nuk do ta kandidojë sepse ka ndërmend për Dimitër Bushatin dhe Fatmir Xhafën, pavarësisht se të tre janë ikona të PS-s. Sikurse ka ndërmend për Ditmir Bushatin dhe Fatmir Xhafën, pavarësisht se të tre janë ikona të PS-s. Rama e ka të qartë në kokën e tij se kush duhet palosur nga selia e PS-s për çdo rast rreziku që mund të vijë karrierës së tij politike. Për herë, Pandeli Majko mbetet rrezik serioz për të, sepse ka dhënë prova dyherë si kryeministër sa herë kishte kriza të forta politike. Dhe prap, Majko ri me çelësa në dorë për ta marrë për të tretën herë zyrën e qeverisë, aq më tepër që opozita e pranon si kryeministër që nuk prek zgjedhjet. Blendi Klosi rrezikon seriozisht të herë, sidomos pas kritikës së Ramës që është parë me Fahri Balliun, botuesin e gazetës 55 duke pirë kafe. Nuk ka asgjë logjike kjo, por kështu kanë shkuar punët në PS. Me sa duket i është prerë bileta për të ikur, dhe në grupin parlamentar po fërkojnë duart për t'i zënë karigen e ministrit, ndërsa Sandër Leshi ndëron vendin me Olta Gjaçkën. Kjo me sa kuptohet vjen për të larguar imazhin negativ të ministrit të brendshëm në raport me përdorimin e gazit masiv ndaj opozitës.